Da, nëse kurse të thash. Po. Kryetari u zgjodh, janë dakord, ti do të bëjnë nën kryetare, edhe ti zgjidhim të gjërat, ta mbidhim njëri mirë, leshën e morëm e kemi tonë. Je dakord me mua? E sigurt që do mbësh nën kryetare. Po tani të marrin kryeministin. Do të thotë që do m'japësh. Marrin kryeministin ti themi që leza. Leza është për mua, të lutem. Leza është sërish on top me pastrimin, me turizmin. Okay. Zoti kryeminist. Mirëmëngjes. Ermal, Si jeni? U fal. Keni hyr pak patrokitur? Si jeni? Mirë se erdhët në zyrën. Zoti qytetar, unë di sa vendime. Më kanë votu mu për ato. Urdhëroni, po nga që gjetëm pak si bosh, e lini shpesh bosh? Si ishit përgatit për këtë. Na kapi matë. Hajde se po bënim sikur pak të shi. Po bënim sikur. Mirë se erdhët. Kryse kryetari im. Unë isha nuk kryetarja, si duke me? Mua, cilë është problemi se po Jo, më shkon nuk thashë jo unë. Tu unë e minë do me thërë. Po, po, dhe. Po, ja, lëmë dhe të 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 Falim derit shumë. Për pak minuta, unë mua më pëlqen dhe sa filovat e tendera direkt. Fe aty... Aty më... Aty më dhëmë. Nuk është aqë që njërë si do ata që filo dhjë. Ne me nduam kryetarë se po pam tavolinë edhe karike, dhe zyrë e bashkije, mund të bësh me njerë kryetar bashkije. Nëse fantazia pa lekë është mund. Po ju që një një, më falë që po e them kopratës, po ka pas kryetar bashkije tje që kanë thënë urdhëro, ullu dhe merëni. Pse ka ishë problematik? Të merëni ka rrinë. Të provojmë të pak. Se vendosi mas mund asi. E pra, e kësak. Qytetarë. Sigur është me votë kjo punë. E ku përnë një pëse lesha mbajt kështu. Ja, kështu gjendet forma. Kënë e si shumë që të një. E dhe një kafe në juj, mi që e është në gjesë dhe... Në gjesë është e dhurë dhe në hape sytë, se ne fillon që finon dhe në mesi hape. Falim dhe që nga pritët, ashtu që ta e Ermalik, në isi të jemi në qytetin e bukur të Lezhës. Për ne që gini ardhë, po mënyra se si gini ardhë është pak si... Si kleqme. Pak si e rrahë shumë. Nuk jemi të rezikshëm. Me ndoha se mos jeni një të emisionit një si ka dire. Tani, si është një ditë normale në Lezhë edhe si është një ditë normale në nisit të një kryetari bashkje? Unë në 8 pa vitë jam në zyrë. Në 8 pa 9 minuta nuk ndodhë? Në atë njërën e si dhe stime, du të jemi në zyrë. Ara 8. Te në të të gjysë me dy nën kryetarët, sekretarin e përgjishëm dhe shefin e kabinetit, ne bëjmë një takim kafe konsultativ ku diskutojmë çështjet e ndryshme të punës. Pastaj shpëndami se cili punë të veta. Unë administroj punë me agendën që kam gjatë ditës, për është dinamike, ka jarë është më letë, ka jarë është bje më rëndë, ajo që ka peshë më shumë është pritja e njerëzve, do të thonë konsumoj 10 deri në 15 takime në ditë, shkon edhe 20. Varet se ka takime të paparashikuara. Ka aktivitete të ndryshme ku marr pjesë, dalje në terren, ne po strukturojmë edhe një mënyrë sjellje të kryetarit të bashkisë ku kemi profilizuar 417 profile takimesh që unë do t'i ushtroj nga muaj që vjen, duhet dalë në terren, duhet taku gjithkënd. Që ka bërë një shenjë në jetën publike të Lezhës. Në punë besoj vini në makinë apo në këmbë? Edhe në makinë dhe në këmbë këtë. Të dyja i bëni. Jeni tip sportiv, e të dukeni. Po, duam të dim atë kafën e mëngjesit. E pi bashkë me stafin të. Po, po e pini me shëqer apo pashëqer? Pashëqer. Pashëqer. Me zero. Me zero shëqer. Ka vite që e pi pa shëqer. Nuk ka asgjë që fshihet pas kësaj. Jo. Ne zakonisht nuk e pim me shëqer se jemi shëqer vet. Po rasti jot. Një rast. Kjo smulla dhe unë për vetë, po më vjen se nuk më zgjon. Një kafe me shëqer nuk më zgjon. Okay. Nuk më jep atë dinamizmin që më duhet. Të jesh kryetar bashkie, sigurisht ka ato angazhimet e veta, në krahu tjetër ka dhe satisfaksionin e vet se ka kënaqësi takimi me njerëzit, me qytetarët, por edhe kur arrin të konkludosh diçka, të përfundosh një projekt për shkak të merrni kënaqësi të madhe. Të jesh i Lezhës, në krahu tjetër për pos aspektit turistik, është një qytet që po themi njihet shumë edhe për mikpritjen. Edhe këtu i referohen për shembull mikpritjes të afganëve ose rasteve të tjera. Në mëngjes sa herë që vini në zyrë, e ndjeni këtë përgjegjësinë e madhe për të qenë gjithmonë deri në orët e vona të mbrëmjes në le themi prezencë në çdo vend ose në çdo gjë që ndodh në qytet. Taktikisht unë punoj me një mënyrë që mendoj se nuk është mënyrë e panjohur, por që unë e kam shumë për zemër. Unë delegoj gjën. Okej. Okay. Në pamje të jashtme dikush mendon se unë i bëj gjitha këtu, po kjo s'është e vërtetë. Administratorët e njësive janë kryetarë aty ku janë kompetent. Pra,
Detyra ime është jo t'ju rri e të marrë pjesë në gjithë shka dhe të bëj të diturin për gjithë shka. Detyra ime është t'ju le hapësirën që ata ta ushtrojnë funksionin dhe detyrën dhe ta menaxhojnë gjën. Edhe kur vinë t'u shpesherë e kemi këtë debatin, thamë, mos më sillni problemin, më sillni zgjidhjen. Dhe zakonisht zgjidhja që jep kryetari ka efekte financiare, që duhen lek, duhet ndërhyjnë buxhet, duhet bë. Pra, përndryshe, nëse s'ka, do ta zgjidhin vetë. Më jep zgjidhjen, çfarë duhet të ndikoj ose duhet të ndikojmë me qeverinë për të suportuar një projekt apo një zhvillim. Kjo është detyra, edhe janë pastaj komunikimi me njerëzit, zgjidhja e problemeve, harmonizimi i punëve të brendshme që ka ata rolin e vet. Për shembull, kam kërkuar që ankesat dhe kërkesat e qytetarëve të vinë direkt te unë. Dhe i shikoj unë fillimisht dhe kam kërku nga drejtori që për 10 ditë do të jepet një përgjigje, pozitive, negative. Ka raste kur shmanget, bile, jo më larg se në fillim fillimit viti, ju a kam ribërt qarë, se dhe diqin nuk do të kaloj, dhe tani kemi filluar duke i mbashënim, kush për një ankes, apo një kërkes, për 10 ditë drejtoria du të shprehet. E qartë. Pra, kjo ka të bëjë shumë, sepse marrëdhënia me publikun tu është gjëja më e vlerësueshme, por më delikate në kuptimin e punës. Okay. Ka shumë njerëz që edhe pasi kanë konsumuar shkallët nëpër institucione të ndryshme apo në drejtori, vinë të unë se thënë ky na e zgjidh, pavarësisht se ligjërisht nuk ka drejtë, po ajo edhe është pjesë e punës me dërim, duhet më mësu, disa nuk e kuptojnë, të një ti e zoti këtu, ti i bënd zika, në fakt, ju hapë telefonin gjithë, në metodologjinë e punës time, vetëm në rast, për shumë, tani që bëjap një intervjisë, në manë që si hapë do të dikujt, i kam e zilin, por, ose kur jam në aktivitet, po sa herë që kam telefonin tu, unë hapë telefonin. Ajo që farë në vumrë, që në ardhjen tonë në bashkin tuaj, ku edhe në ndimuan të trëmbenin pak zyrën tuaj, në ranë në sy, shumë të rinj, të cilët në pritën, që nga drejtu... E keni Simon. Një gjendë këtu. Simon, e cila në ndimoj, ku e falenderojmë, shefja kabinetit, për ju vetëm, të gjithë ata drejtorit tuaj ishin gjemë dhe vajzat reja që drejtonin drejtorit e tyre që ju i kini vënë në këtë poste. Si ka qënë të bashkëpunoshme me të rinjtë e Lezhës dhe ti besosh vëndet të rëndësishme të institucionit tuaj? Ashtë normal, dhe mëtë vjetët jam unë tu, në fakt, po më pëlqen të ty lem hapsirë të rinjve të shprehen dhe jam mundu të përzidh një ekip të mirë. Dhe në fakt nuk du të mburëm, po absolutisht e kam ndër ekipet më të mira në bashki. Pra jam mundu të përzgjedh ata që janë të zotë për të bërë atë punë, sepse përveç marrëdhënies tu, unë kam marrëdhënie me të tretët. Më duhet të merrem me qeverinë, me pjesën e qeverisë, më duhet të merrem me marrëdhënie bashkisë, me institucionet e tjera, që mbi ngarkon situatën dhe sa më mirë të funksionoj stafi këtu. Aqë më mirë është. Përmendët pak qeverinë pak më sipër dhe nuk doja që të ndërprisja logjikën e mendimit, po me komunikoni shpesh me ndërtuesin e qeverisë, me kryeministrin? Po. Pse ka këtë, le të themi, shumë të veçantë këtë përkujdesin në thonjza ndaj jush edhe Lezhës? Duket se u ka një afrimitet më të madh se me kryetarët e tjerë të bashkive. Apo është aludim? Jo, nuk e konstatoj. Këtë me të njëjtin, se kush nuk e njeh Fedi Ramën, do të thonë e bën këtë pyetje. Dhe i duket ashtu. Ajo që më bën mua pak më ashtu me të, është se unë jam pak më i nxituar kur kërkoj gjëra ashtu. Dhe e ka qenë kryetari bashkisë Tiranës, unë kam qenë drejtori policisë Tiranës, se ai ma di tipin, pak a shumë ma njef atë njërën e vepruarit. Por nuk kam konstatuar se me të tjerë sillet ndryshe. Pra, ai kujdeset që gjithë kryetarët e bashkive të ndjenjë se kanë përkrahjen e tij. Dhe këtë e ka veti Edi Rama. Dhe dyta, Edi Rama kur nuk nërhynë në punën tante. Kur nuk ndodhë që Edi Rama thoi pse e bën ketë, pse e hoqe ketë, pse e vure ketë, pse e bën e ketë. Edi Rama të letë gjithë hapsire në nevojshme që ti të punosh. Dhe je zoti, si je zoti me borë, ama nëse e bën mirë, ta thotë. Nëse e bën keqë, ta thotë. Për qëfar i thotë jo Rama Pierini dhe për qëfar i thotë Pierini jo Ramës? A i thoni jo? Kryeministrit?
Po, po, ka pas rase. Nga shi sigur kryeministri është një njeri që nuk marrë të veshë njeri me. Kryeministri mund të thush letësisht jo. Unë jo njerë, për e kam thënë disa herë. Po për shfarë? Jo, zbohet për shumë kjo punë. Në një projekt për shumë? Po ka pas një mendim, ndryshe, ne kemi unë e kam pas ndryshe. I kam thënë jo, kjo, jo, ajo dhe në fund, da i tale apsiren, nëse dy herë shikon se ti mendon ashtu dhe ai bindet, e bind, atëherë nuk ka probleme. Pra unë nuk di në një rast kur ai të këtë vendos veton, kur nuk di në një rast. Edhe këtë thëmë e bindje, Edi Rama kur nuk vendos veton, nëse ti si drejtues lokal, e argumenton një gjë se dhe e thuhet që do bëhet shumë. Unë nuk më mendë në jashtë që ai të këtë thonë në arogancë, jo, do bëhet shumë dhe pikë. Por Rama, jo, juve, për çfarë ju kundërshton më shpesh? Nuk ka gjëra, për shkak se edhe ne nga herë, jo gjitha kërkesat i kemi aty të argumentuara si duhet dhe normalisht thotë jo. Nëse ti si argumenton. Duhet të jesh i përgatitur me Ramën, ashtu duhet të kesh argument, duhet të kesh projekt, duhet të kesh argument. Nëse si ke, mos u nis fare. Ktu thoshin jo po se kemi qeverin. Në fakt qeverinë se kishte as Vaude si ishte demokrat, po morin ja 10 projektet e Rama. Shkoj, argumentoj, trapoja, një 20. Po nëse ti zbon projekte, nëse unë vim bashki dhe gjej 0 letër projekte këtu, atëherë kush cila qeverita je? Rama jo, socialist jesh, po t'jesh shumë. Nuk i bë projekte, nuk i argumentove, edhe ti thush se çfarë drejtimi zhvillimi qen kjo, ç'a impakt i jep, nuk e mora zjo, 0. Unë mendoj që bisedën duhet të zhvillojmë tani më në teren aty ku ju në prekni jeni gjatë gjithë kohës i angazhuar me aktivitetet që ndodhin në Lezhë. Do na i prezantoni Lezhën në një tjetër këndvështrim? Dalim e shkojmë. E jani. Sa mund të shkojmë? Hajde sa mund. Shkojmë. Me gjithë këtë të ftohtë vetëm Bora na mungon. Lezhë ka problem përveç ftohtit që mund të jetë ka erë. Lezhë me flokë krehur e shkodrën të terun, e lezhën të krehur nuk e. Lezhë ka pasur një sukses të jashtëzakonshëm përsa i përket turizmit. Shumë turistë të cilët e kanë vizituar Lezhën duke thyer rekorde në turistë të huaj por jo vetëm ato shqiptar. Por nga kombinacioni natyror, Lezhë është fenomen. Ka 30 km vi bregdetare. Ka 4 zona në bregdet të ndryshme nga njëra tjetra që ndryshojnë. Është zona Talës, plazhi Talës, është laguna ku në vajin e kam fjallën për vijen bregdetare, është Shëngjini, është Rana Hedhëm. Pra, të të katëra kanë dinamik tjetër, kanë një tjetër strukturë dhe afrojnë një tjetër gjo nga shia që ti projeton atje. Pasaj vim dhe laguna, ku në vajnë. Hymë brendësi që është një perlë, jo vetëm që është një mrekulli, por ka një sistem kulinarie të jashtëzakonshëm atje. Ka dhe fush, ka dhe kodër, ka dhe malë, ka objekte historike që vidhën me vendvarrimin e Skënderbeut, me muren e lashtë të Lisusit, ka kalan, ka pastaj obeliskun e Bestidis Lezhës në qendër, ka rjetë shumë të mirë të kishave, të vjetra, është kisha e Shnaprajnës në Baldrane, ku është gjithë afresku i darkës fundit të Zuk Krishtit, por si pas së dyusë me ndohet se është 200 vjetë para se ta pikdronë të Da Vinci. 200 vjetë më herës? Po, është kisha Planës, është një perl, është kisha e Kalmetit, është Kolegji Franciskan, Shpia Fishtes, ka zonë malore që vjenë në zona e Ungrejt, që është një zonë shumë e bugur, me bërën e rrugës vjetë që inaugurum atje ka marrë tjetër loj apsire, dhe ajo që Lezhën e dalon akoma më shumë është kulinaria. Êshtë perla e kulinarisë shqiptare, po edhe në rajon dhe kjo nuk diskutohet. Ma dhe gjitha bashkë e bëjnë Lezhën një atrakcion. E the me krenarisë edhe menagjimi jo një sezonin turistik në bashkëpunim me operatorët turistik ka qenë në rritin gjithdo vit. Nuk thëmë se s'ka defektin, nuk thëmë se është perfekt, por është ku e ku me atë që kishim. Pasërtia ka qenë... Besoj po t'i hedhin shikunës, besoj se gjeni në i ledhër, shikoni në i ledhër. Nuk kemi të qatëthemi se të kështë vendosë kërë ministrë në shdo mbledhe që bëndëm e kërtarë dhe bashkive, me një shëmë nga Lezhë. A dhe të gacëmuam pak më herë. Të dhejnë nga të... Ka shumë qytete shumë të pasra, me thonë dhejnë që i muri kam patë. Qfar kampi do ndërtohet në Shëngjinë? Para punës njëzë. Në Shëngjinë zdo këtë fare kampi. Kjo është gënjeshtë. Dorim të shetë. Edhe do dalin të huajt.
e do dalin rrugëve të Shëngjinit dhe do ju vrasin syt turistëve e do ju bëjnë. Kjo është një prallë ja që nuk treguar, nuk kjo është tur për ta treguar në çdo vend të botës. Ne kemi këtu një lagjë rom dhe egjiptian dhe njerëz të shkëlqyer. Dhe ne s'kemi asnjë lloj diskutimi për këtë e para. Në Shëngjin edhe nëse do ndodh, do jetë vetëm pik hyrje, si pik portuale që hyn, trajtohen dhe ikun në gjatër, nëse. Le të supozojmë se do ndodh. Një pranim i pjesëshëm është ky. Pra, jo, nuk ka lidhje me Shëngjin. Afrikanët në rastin konkret nuk e kanë Shqipërinë opsion për të dalë dhe për të punuar dhe për ta popullosur, po ta kishin. Për kaq vite, demokraci që kufit tanë kanë qenë shport dhe vazhdojnë të jenë me probleme, do të kishin bërë Shqipërinë që të kishe ikë me kohë. Ky racizëm i çuditshëm që identifikojnë ngjyrën e lëkurës me pjesëmarrjen tu, është i paisifikueshëm, sepse ne kemi pritë të përcjellë e çarkulluar rreth 4000 afganë dhe 600 janë akoma aty. E vërtetë është. Jo vetëm që s'ka ndodhur asgjë, por janë integruar aq mirë. Dhe ndjen aq komod edhe qytetarët e Shëngjinit sa nuk dinë ani qytetarët këtë art më thon se po mbezis pranë atyre këtu. Ama kryetar duhet ta pranosh këtë që memet që qarkulluan atë periudhë kohore ishin fantastike. Kjo është bledi për këtë pjesë. Secili ka drejt të shfrenoj fantazinë dhe unë nuk e ndaloj askund. Tani kryetar, ndonjë punë shtëpie bëni apo shtëpie? Po, të shtëpia juaj, të ajo e vërteta. Ja kam lënë në bashortes të punë dhe ajo i bënë me shumë zelë. Po? Se mu nuk më vjenë shumë për shtatë. Po që, nuk e një moni fare? Nga që dalë shumë erët edhe shkoj... Po, ku është të nevojshme me levizën e perë të anë e kotuk shumë? Ku është të nevojshme me konsumu në gjë? Edhe, bëj, okay. Po, mu më janë rritë fmitë të ashti edhe më kompesojnë edhe ata. Qunët janë njën e 30, jetë i 10. Si është mardënja juaj me gjendë? Goca është e martuar, jam bo gjysh. Kam dy nipa dhe pres një tjetër nga djali, kështu që jam forcu, po. Dhe një familje madhe. Po. Është hynore kur më thret nipi, gjyqi pilini. Është e farrishme. Tani unë nuk po e them se ku jemi, po e lë të gjithë ndaj prezantosh ku na ke dërguar. Ky është vendvarrimi i Skënderbeut, një ndër objektet më të bukura, besoj në Shqipëri. Më të kuruara dhe më të vizitueshme. Përshëndetje. A jeni mirë? Mirë. Si jeni? Shqiptar nga Maqedonia, si jeni? Mirë se erdhët në Lezhë, në Shqipëri. Përshëndetje. U kthyem pas në 1444 në vendin ku u mbajt edhe kuvendi i Lezhës, turist pafund. Ka gati dy fishim të numrit të ardhurëve dhe po rritet gjithmonë më shumë. Ne i prekëm pak shumë të gjitha detajet me radha të çka sigurisht mbart Lezhë, po një pyetje se u ndalën pak ke deti çfarë, po më kaloi pa e bër. Ju peshkoni? Jo, kam pas peshku, nuk peshkoj tani, s'kam kohë më marr më. Po unë se përfundova fjalinë. Unë ha peshk. Pse duhet një individ i cili po shef këtë intervistën, një qytetar, të vizitoj Lezhën? Çfarë bën Lezhën të veçantë? Ju thash për gjitha ato që thash dhe një gjë tjetër. Lezha ka një mikpritje fantastike. Kushdo që vjen në Lezhë e shikon dhe e prek këtë. Lezhianët të gjitha zonave janë njerëz të thjeshtë, njerëz të pakomplikuar, njerëz që dinë të durojnë dashuri, dinë të presin, dinë të sajdisin dhe dinë të nxirrin, të kënaqur nga kontakti me ta. Nuk ka ndodhë që në të vit dikush në Lezhë dhe të dalë i pa respektu. Ne me të namaru, sidomos rruga e Thuman Kashar që me ndodhë që shorë të mbyllet, ne na i gjithë ajo të merri parashëm i fushkrujës. Në Lezhë vjenë për 20 minuta pasaj, dhe për shkak të kulinarisë ne do bëmi një ndër zonat më atraktive në Shqipëri. Dhe kjo është pa diskutueshëm. Kemi vëritur në fund. Na thamë që kryetari di të këndojë. Nuk më pyete kush më tha. Jo, jo, s'di. Kush të tha? Ky ish kandidati juaj për ballë i PD-s. Ky? Për mbas e di. Sikur për shembull ju të provoni të jeni moderator në 7 sekondat e fundit të mbylljes së intervistës. Pra ta mbyllni ju intervistën sot.
Po alem Juve në dorë, erdhëm këtu, bëm intervistën, shijom çka shijom, po, me teleshikuesit të kamera përballë. Dashur teleshikues, ishte një ditë shumë e këndshme sot në Lezhë, e pazakon dhe mendojmë se me këto që dëgjojmë do vim prapë në Lezhë shumë shpesh, jo vetëm për të bëjë intervistë, po edhe për pushim.